Mirë se u rikthyet në studio, ne vazhdojmë që ndrojmë së bashku e tani do të fokusohemi tek shëndeti duke dhënë si gjithmonë nga Vila 24 informacione mbi produktet caktuara që duhet jenë pjesë e familjeve dhe gatimeve tona, naturisht jo vetëm që vinë si sugjerime, por duke dhënë edhe një përshkrim më të detajuar të secilës prej tyre dhe pse jo, se cila do të ishte mënyra apo terreni që do mund të gjejnë brenda frigoriferëve tan apo rafteve tona të gatimit. Do të flasim sot për një produkt në fakt që është pjesë e pandashme, mjafton të hapni frigoriferin dhe edhe nëse shumë prej produkteve do të mungojë, me siguri vezët do të jenë gjithmonë aty, sepse shpesh dita fillon dhe përfundon me vezë, shpesh është pjesë e gatimeve dhe e përgatitjeve si të recetave të kripura ashtu edhe të ëmbla dhe ndër të tjera dim që ka edhe shumë vlera ushqyese. Mjafton të përmendim proteinën që besoj të gjithë e dim që veza e përmban në sasi të mëdha. Kam kënaqësinë që për herë të parë në këtë sezon të rikthehem me Profesor Kaplan Sulaj, ekspert i sigurisë ushqimore, gjithashtu edhe pedagog në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Profesor, mirë se erdhët në këtë sezon të ri, do të vazhdojmë të qëndrojmë së bashku. Erdhët për të kësa. Ty pyes njerë si shkoj vera, patët mund si të shplodheshi, të shkoputesh nga ato angazhimet profesionale? Ne pushuam disa ditë, por jo plotësish, po si shë angazhimeve që kemi. Dhe me thënë me një gjusë më ndje gjithmonë në aktivitet edhe në punë, pavarësisht të shkëputjes fizike nga tereni i punës. Do flasim sot për vezët që në fakt, nëse publiku do të asho, me siguri po pristit të kishim vezë në studio, por ndërko i kemi të sjedhura në paketime ndryshe, dhe pse janë të tila do të shpjegojmë në vijim bashkë. Në sot do flasim për tisa produktet veçanta që janë vezë, për janë me bazë vezë, por që në fakt nuk kanë atë pamjen e vezës klasike. Janë produktet kompanisë në Ranzi, të cilat vinë në paketimet e trapak dhe paketimet plastike, të një kompani e mjaftë njohur, një kompani, një brand europian, që është Euro Oval Service, e cila ka themeluar një 1950-ën dhe fillimisht e ka lindur aktivitetin e saj si një kompani e cila grumbullon dhe vezë të freskëta dhe i tregtonte. Por, duke parë më vonë, kompania e zgjeroi aktivitetin dhe aplikoi teknologjitë moderne të përpunimit të vezëve, të homogenizimit të tyre fillim, pastaj të aplikimit metodave të pasterizimit të vezëve, duke ofruar konsumatorit produkte mjaft të sigurta. Dhe sot kjo kompani vazhdon që të ofrojë në treg pikërisht produkte mjaft të sigurta. Kompania në Ranzi, për shembull, i ofron konsumatorit shqiptar dhe ti kosovar në të gjithë rrjetin e dyqaneve të saj, pikërisht produkte të kësaj kompanie, që është janë produkte mjaft të cilësore dhe të sigurta. Ne këtu në vitrinë këtu kemi katër lloj produktesh, të cilat janë produkte që përmbajnë, kjo e para përmban jolkun e vezës ose të verdhën e vezës të homogenizuar, e cila përdoret gjerësisht në kulinari dhe në kuzhinat, mund të përdoret për restorante, mund të përdoret në të gjitha mënyrat e përdorimit, aty ku gjen vend përdorimi veza. Është natyrisht selektuar nga veza, është marrë verdha e vezës dhe është homogenizuar. Dhe jolku ose verdha e vezës përdoret si një produkt i cili shtohet pastaj si recipient në receptura të ndryshme që gatuhen. Atëre, unë do doja që ta marr pak paketimin e parë, flasim për atë aty apo jo? Ai i parë, ai është parë, sepse me siguri kur e shihni në kutinë, paketim 1 litër. Është 1 litër. Dhe do doja gjithashtu që të na tregonet pak edhe se si që mund të ruhet në frigorifer në temperaturë të caktuar, këtë e kuptojmë duke qenë se vetë vezët kanë nevojë të ruhen. Po ndërkohë, shiko, ajo është pasterizuar dhe ka një sasi të caktuar brenda prej 1000 gram apo jo? Jo, është një litër, një ose 1000 gram, është sasia në gram. Po, meqense kemi të vezës. Dhe është një sasi e konsiderueshme, është mund të përdoret në sasi të ndryshme. Pastaj kjo të gjë, kjo mund të hapet dhe të përdoret për 2-3 ditë. Aha. Se është ka të njëjta kushte përdorimi siç përdoret edhe qumështi i presë. Jo, e kuptoj, po më duket, domethënë, nëse duam të përdorim ku diun 3 të verdha veze. Në këtë rast sasinë si e masim? Sasinë e masim duke ditur që 1 verdhë vezë, një vezë në volumin e saj ka rreth 20 gram më të verdhë veze dhe 30 gram janë albumin. Okej, pra kështu e bëjmë llogarinë. Janë albumin. Okej. Është raporti 3:2. Aha, e kuptova. Kështu që këtu me më afro
një lugë gjelle, që mund të më pak se një lugë gjelle, dujohet duke e mbushur plot, ne mund të marim një sasinë e një veze që mund të përdoret. Shumë interesante, Vinka. Po, kështu, ne kemi edhe paketimin tjetër, kjo me ngjyrë të verdhë, kjo është veza komplet, ashtu si që është. Veza kokor në këtë rast, është e gjitha atë. E homogenizuar dhe kjo, por përmban albuminën, të vajrën e bezës dhe jolkur të dyja së bashku të homogenizuara. Dhe këto, natyrisht, në qofë se do të përdorësh, së bashku me një vezë të zakonishme, mund të hedhësh këtë në sasin 50-60 gram, të kësaj që është pesha një vezë të zakonishme, ose masa një vezë të zakonishme. Kurse të paketimet e tjera kemi dy produkte, njëra është ajo që është me ngjyrë të verdhë, dhe është albumina e vezës, kurse kjo tjetra është një kombinim i vezës me qumshtin, edhe formimi një kremi ose pana që përdoret kryesisht në gative. Pra, kemi katër produkte ideale që ofron kompania Neranzi për t'i përdorur pastaj edhe në gatimet e përditshme në për familje, por mund të përdoren pastaj edhe në të gjitha restorantet ose entet ku gatuhet ushqim. Ajo që e veçon produktin nga produktet tjera është se është produkt mjaft cilësor dhe i sigurt. Them sepse vezët që janë grumbulluar nga tufa shpendësh ose pulesh të cilat janë të certifikuara të pastra dhe kompania tregon mjaft kujdes për këtë, për sigurinë e ushqimit, sidomos të këtyre produkteve. Dhe ajo që duhet të theksoj unë janë produkte të cilat ruhen, për shembull, këto që janë produkte pasterizuara mund të ruhen në ambientin nga 0 deri në 25 gradë. Që shpesh herë kur s'ka vend për frigorifere ose kur ose gjatë, për shembull, gjatë dimrit mund të mbahen edhe në ambientet më e freskëta, të ftohta. Por kur hapen është mirë që ato të përdoren dhe të futen në temperaturën 4 gradë Celsius. Në mënyrë që të ruhen më gjatë. Ajo që dua të theksoj unë është që të gjitha këto llojet e produkteve kanë përbërje kimike dhe nutritive të vezëve të zakonshme. Se nuk ka asnjë lloj shtese, nuk ka asnjë lloj ingredienti tjerë të shtuar, janë të gjitha produkte organike, të tjera vezë të cilat sillen në këtë formë për të lehtësuar përdorimin e konsumatorit, por njëkohësisht edhe për t'i dhënë mundësi për t'i ruajtur ato më gjatë dhe t'i përdorur më lehtë. Por për t'i dhënë konsumatorit edhe një lehtësi tjetër, në mënyrë që nëse kërkon të verdhën e vezës, mund të marrë të verdhën, nëse kërkon të bardhën, merr të bardhën. Ato mendoja, shumë receta në fakt thon ku duam këtë të verdhën e vezës, për shkak ato të bardha do duhet të krijosh diçka tjetër për të gjetur vendin. Shkurton kohë gjatë përdorimit të tyre në gatim. Ajo që unë dua të theksoj është që ne vezën e përdorim për ditë dhe rekomandohet që vezat të përdorim në 1 deri në 2 kokra vezë në ditë. Në rastin tonë, sasinë unë e përmenda më parë. Dhe veza është një produkt ideal. Unë dua të them, ka një proverb për vezën, veza ka shpëtuar njerëzimin, ka shpëtuar njeriun. Në katastrofat natyrore dhe në atje ku njerëzit nuk gjenin ushqim, gjenin vezë shpendesh dhe ushqeheshin. Dhe merrin njëkohësisht proteinat dhe të gjitha të vlerat ushqyese për të mbijetuar. Kështu që veza, shoqëria njerëzore ka shoqëruar që nga lindja shoqërisë njerëzore dhe vazhdon ta shoqëroj dhe ta shoqëroj edhe të ardhmen. Pra është një produkt ideal ku mbarten në një përbërje në një sasi mjaft të vogël, mbarten vlerat e larta ushqyese. Dua të theksoj që veza, një kokër vezë përmban diku 77 kalori, ka 6 gram protein, që nëse ne do të marrim 2 kokra vezë në ditë, ne marrim afro mbi 1/3 e proteinave ditore që na duhet. Kështu që konsumimi i vezëve rekomandohet që të jetë në 1-2 kokra vezë në ditë. Është mëngjesi vakti më për fëmijët e vegjël, okay. Për të moshuarit, vetëm personat që vuajnë që kanë përqindjet e lartë kolesterolit në gjakë, nuk duhet ta kalojnë këtë masë për faktin sepse veza njihet produkt që përmban kolesterol. Në përbërjen e Por besoj që këta invit e njohen rreth 130 mg kolesterol për një kokër vezë, kështu që duhet patur parasysh që të mos të i kalohet masa e përdorimit të vezëve. Personat e tjerë që s'kan këtë lloj sindromesh, mund të përdorin vezën pas një lloj problemi dhe ta përdorin atë në 1-2 kokra vezë në ditë. Mund të përdoret e zier, mund të përdoret edhe e fërguar, e skuqur,
ose edhe mënyrat të tjera. Disa e preferojnë dhe të pjekur, por me mira është përdorimi e zjerë dhe e skuqur, sepse e pjekura naturisht denaturon proteina, i ullë vlerat të shqyse. Kjo bën që të gjitha llojet e produkteve që përgatiten me vezë, të shtoket vlera ushqyese për shkak të përmbajtjes së dartë nutritive që ka veza. Por veza në vetvete si produkt përmban edhe një përqindje të lartë të vitaminave dhe lëndëve minerale. Veza ka përmbajtje të lartë të vitaminës D, vitaminës A, vitaminës B12, riboflavinës ose vitaminës B2, ka përmbajtje të lartë të mineraleve, ku ka përmbajtje të lartë të hekurit dhe është një nga produktet që mund të përdoret tek anemikët, për shkak sepse ka përqindje lartë hekurit, së bashku me produktet e tjera për të ekuilibruar balancën ose për të marrë sasitë nevojshme të këtij minerali që është i nevojshëm pastaj për gjithë organizmin për luftuar edhe sindromin e anemisë. Ajo që unë dua theksoj është që veza në përbërjen e saj kimike tham që ka dy komponent kryesor, të bardhën dhe të verdhën. Dhe duhet kemi parasysh që shumica e përbërësve të nutritiv janë në të verdhën e vezës. Dhe më pak në të bardhën. Në bardha njihet kryesisht me emrin albumin. Albumina, po. Po, të dyja, albumina është një lloj proteine. Por veza nuk përdoret vetëm si ushqim, veza përdoret edhe në kozmetik. Albumina ose verdha e vezës shtohet për përzierje të tjera kosmetike. Ne përdorim albuminën, kryesisht përdoret për maskat e fytyrës. Por dhe verdha, kështu ka qenë përdorur në rastësi dhe vazhdon që të përdoret edhe për mjekimin e plagëve. Thjesht sepse ushqente e rigjeneronte plagën me këtë lloj proteine, me albuminën dhe proteina të tjera. Sepse si produkt është një produkt ideal dhe ka vlera të larta ushqyese, së më sepse përmban proteina me vlera të larta ushqyese, me aminoacidet pazvendësueshme, të cilat janë të nevojshme për të sintetizuar proteinat e trupit tonë. Dhe veza i ka këto në përqindje të lartë, sepse është produkt me origjinë shtazore dhe natyrisht që vezët në përdorimin e tyre kanë kushtet e ruajtjes së tyre. Po, në të gjitha formët e tyre. Shpesher ne gabojmë në produkte vezëve, i mbledhëm ato në ambientet e jashtme. Veza duhet mbahen në temperaturën 4-5 gradë Celsius. Kjo është temperatura ideale, pra në kushtet e ftohtjes. Ajo jeton, ka një gjatësi, por do të kemi parasysh që vezët janë burimi salmonelave dhe infeksioneve të tjera cilat mund të shkërcënojnë jetën e konsumatorit. Dhe unë duhet theksoj edhe një herë që edhe kompania e Ranzi me produktet që ka sjell në treg, Euro Ovo Service, ka sjell produkte të sigurta, sepse procesi pastërizimit që kryhet me këtë produkt bën që të gjithë patogjenët të mos bijetojnë. Krahas certifikimit që ka, por produkti është i sigurt, mund të përdoret dhe nëse do t'i referohemi vezëve të freskëta, të cilat nuk kanë kaluar këtë lloj procesi trajtimit termik, natyrisht që vezë të freskëta 100% të sigurta nuk ka. Këtu duhet të ndalojmë vetëm pak. Këtu produkti pastërizuar është mjaft i sigurt. Që të bëjmë diferencën. Ne jemi konsumator që mendojmë se sigurin apo besimin e krijojmë tek ai apo ajo që po na e tregton. Në herë pas here mendojmë se njohim dikë që jeton në fshat, na sjell vezë të freskëta apo pse jo i gjejmë të tregtuara edhe në ambiente të ndryshme, në trotuare etj etj. Mjafton të shohim që kemi të bëjmë me një vezë e cila na serviret si një vezë fshati, po ndërkohë nuk dim as kohën që ka që qëndron aty në ato koshat për të shitur, as mënyrën se si është transportuar, as sigurinë e vet pulave nga veza është aty në treg etj etj. Si mund ta bëjmë këtë ose çfarë mund të themi në fakt në formën e një mesazhi për të qenë pak të ndërgjegjësuar që mënyra se si ne bëjmë pazar është ajo që çojmë në shtëpi, më pas konsumojmë dhe prek edhe shëndetin ton. Ka në trekun shqiptar, do të thonë qarkullojnë vezët e freskëta, të cilat konsiderohen të freskëta ashtu siç i thrasin ata që qeshin, por janë vezët e fshatit dhe ato vezët e freskëta që vijnë nga kompanitë që prodhojnë vezësh, vezët e freskëta. Unë nuk dua të them nga ana e sigurisë së produkteve, do të themi që vezët e fshatit janë vezët të cilat mund të mbartin rreziqe, askush nuk i
për shkak të kushteve ekstensiv të rritjes së shpendëve, ato rriten në natyrë dhe ato mund të ekspozohen me agjente dhe me rreziqe të ndryshme, të cilat mund të transmetojnë pastaj me anë të vezëve. Dhe një nga këto janë një nga këto patogjene është janë salmonelat. Por në aspektin e sigurisë ushqimore duhet të themi që vezët e freskta të fshatit, të cilat nuk janë të mbikëqyrura që nga momenti i prodhimit dhe deri në dalje në treg, kanë një pikpyetje në siguri, referuar vezëve të tjera që vinë nga stabilimentet të cilat vinë nga stabilimentet inspektuara dhe të kontrolluara, por dhe njëkohësisht edhe nga një statusi shëndetësor të tufave të certifikuara, si të sigurta. Kështu që jo se edhe ato nuk mbartin rreziqe, se edhe ato vezë të freskëta janë. Pa, pa, pa. Por themi që vezët natyrisht krahas standardeve që aplikojnë për prodhimin e tyre, vezët e freskëta mbartin rreziqet e mundshme. Asnjëherë mund të themi që një vezë e freskët mund të jetë 100% e sigurt, që mund të përdoret pa tretin termik. Drejt. Pa të parasysh kujdes gjatë gatimit, ta mos në kujdes. Për të gatitur me kremave të pasqërisë, të cilat kërkojnë vezë të freskëta dhe kjo është edhe logjika që kompania Neranzi ka futur këto lloj produktesh. Për të përdorur pastaj këto janë produktet e pasqërisë, për t'i përdorur ato në kombinime të ndryshme, mund t'i përdorin gatesa, mund t'i përdorin në përgatitjen e pastave të ndryshme, makaronave. Kudo gjen terren veza? Ose kemi këtu Royal Cuisine, që është një pana e gatshme e përgatitur me një formulat me përbërje të vezës me qumshtin, me një qumsht me pak laktozë, që mund të përdoret dhe ata që janë intolerantë ndaj laktozës. Po, dhe kanë projektuar. Është një zgjidhje ideale e kompanisë Neranzi për t'i ofruar konsumatorit pikërisht këtë lloj produkte të sigurta që janë që nga me përmbajtje vezësh, janë vezë të cilat të sigurta dhe të freskëta. Faleminderit që na i prezantuat sot për Vila 24. Faleminderit dhe ju e ftesën. Ishte kënaqësi ju pres sërish. Faleminderit ju që na ndoqët, ndahemi nga studio.